Zotim Ziu, ju jeni pjesë një grupimi në parlament që në fillim keni qenë kundër foltores së Zotit Berisha dhe pastaj keni ndjekur rrjedhën legjitime juridike të drejtimit të një partije duke dalë gjithashtu edhe kundër Zotit Basha me lëvizjet e ti. Sot, cili është qëndrimi juaj? Jeni vazhdoni në të njëjtin kurs apo jeni afruar me Zotin Berisha më tepër? Unë është vërtet që në fillim kam kërkuar që sigla, loga duhet të respektuar maksimalisht, sepse nuk është një aset personal asnjë personi, ajo është një vlerë kombëtare, madje mund të jetë partia që ka më shumë vlerë pavarësisht edhe majorancës së sotme edhe së sa Partisë Socialiste, sepse ishte një reagim pas diktaturës që krijoi edhe këtë parti. Pra është një parti ideali dhe një parti anti-diktatur. Dhe duke qenë edhe i lidhur në këtë pjesë dhe duke tentuar në mënyrë të vazhdueshme që të ketë një unifikim, deri në zgjedhjet e 6 marsit, unë kam qenë i rreshtuar tek Zoti Basha. Dhe madje duhet të them që edhe në bashkinë e Dibrës, ku isha atëherë me 6 mars, arrita që dalë barazim në dallim, po themi nga 6 bashkitë e tjera. Pra, pata një kontribut, por duke parë në rangun kombëtar, që kishte një disproporcion midis foltores, po themi dhe PD-s sa asaj periudhe, atëherë unë isha i prirur, po themi, për të ndjekur vullnetin e demokratëve e qytetarëve. Dhe madje unë kam tentuar dhe më tej për të patur një unifikim, madje edhe sot kërkoj për të patur një unifikim, sepse ne nuk e kemi luksin për të përjashtuar asnjë person, dhe ju kujtoha edhe në fundin e 2022-shit unë bëra një organizim, po themi rreth 50 deputet në një drek, po nuk ishte simbolika dreka, por ishte bashkimi dhe nuk u gjet zgjidhja. Dhe në këto kushte, pra unë jam me shumicën e qytetarëve dhe madje pavarësisht se ne mbledhemi si grup parlamentar bashkë me rithemelimin e tje, por kjo nuk do të thotë që të më pengoj mu për të dhënë qëndrimin tim se çfarë duhet bëj, po themi PD-ja apo opozita në të ardhmen. Kështu që në këtë kontekst unë ngelem dhe njëherë tek shumica, tek demokratët, dhe ndërkohë po prapë i angazhuar maksimalisht për të thënë se çfarë duhet bëjmë, që të thënë dhe në sy që është edhe Zotit Berisha apo Basha se ku po bëhet gabim me demokratët. Madje kam thënë që në situatën në cilën ndodhet, po themi sot PD-ja mund të ishte një alternativë e re, një person i ri, po themi që mund të jepte zgjidhje, po edhe nëse nuk shkojmë drejt asaj, të paktën duhet që ne të kemi një tjetër kompozim edhe me atë çfarë thash pak më përpara të personave të tjerë, sepse ndoshta vetë PD-ja është e pamundur për dalë fituese, pra ka nevojë ndoshta edhe për një hapje, ka nevojë edhe për një qasje ndryshe, por ndërkohë të mos harrojmë që përveç asaj se çfarë ti duhet bësh në kuporin e partisë, në përfaqësimin e saj, duhet që këtë ta transmetosh në bazë, dhe në çështë ti nuk kryon një bazë solide, atë është pa mundur që ti të përbalësh. Kështu që po punohet maksimalisht në të drejtim dhe jam absolutisht shpres plot që në ditën vazhdim do kemi tjetër zhvillim dhe do të kemi tjetër qasje dhe do të arrim që të sensibilizojmë, po themi vetëm demokratët në bazë, por dhe me qindra, me mijëra socialistë të cilët realisht sa herë që edhe unë shkoj qoftë në qakun e Dibrës, qoftë në Kamzë apo kudo në Tiranë, edhe ka dhe mjaftë socialistë që thoni reagoni sepse jemi në situatë jo normale. Do arrini të sensibilizoni dot Zotin Basha dhe të tit? Besoj që unë do të shpresoja që të kishte një unifikim plot, por si do të qoftë ka dhe një zgjidhje, është po themi edhe çështja e koalicioneve. Pra atë që nuk e bën dot Partia Demokratike mund të shihet si një koalicion i mundshëm. Mund të jetë koalicioni një zgjidhje e mundshme, por edhe një herë përshkuar për te koalicionit, po themi mbar kombëtar, duhet që kjo pjesë, po themi e PD-s, që është majorancë e PD-s, duhet maksimalizoj dhe njëherë diversitetin e lëvizjeve për të krijuar vërtet një nukull shpresëdhënës për qytetarët dhe pastaj përshkuar tek betejë finale opozit që jam absolutisht i bindur për shkak jo vetëm të standardit që ka krijuar sot
kjo opozit, por për atë se çfarë do bëjë në këto muaj, edhe për shkak skandaleve që ka qeveria, por edhe për shkak të shpalosjes së një platforme realisht qeverisë, e shoh dritën jeshile shumë pranë për zgjedhjet e 2025-s. E drejtë, zoti Mzio, ju jeni bashkuar parlamentit, jo Partisë Demokratike, në një periudhë të vështirë për opozitën, sepse sikurse thatë jeni përballur me shumë vendime që ndoshta s'do donit të kishit marrë sot. Prandaj, pyetja ime e fundit për ju ka të bëj më mirë në parlament apo në kryet bashkisë? Në fakt, me disa kolege kemi komunikuar që më duket ndoshta ka qenë legislatura më keqe e këtyre 30 sa viteve, sepse nuk na e dha mundësinë për ta shpalosur gjithë vrullin dhe përballjen me kundërshtarin, por më shumë se sa gjysma e këtij mandati na shkoi, po themi, në përballjen brenda vetes. Më duket vërtet absurde edhe në planin e përgjithshëm se si mundet, po themi, me një forcë kartoni të hidhet poshtë, po themi, mjafton kartonat si repart ushtarak që jepet komanda dhe ky do të jetë veprimi, po themi, veprimi i mazhrancës, që ndoshta mund ta ketë bërë vetë PD-ja ku ka qenë pushtet, pra duhet ketë një tjetër qasje. Por, si dhe qoftë, në midis këtyre dyjeve, me pa tjetër, unë nuk jam shumë i përshtatur në këtë lloj profili, më duket një profil më shumë burokratik se sa kur jenë bashki. Në bashki t'jep mundësin, po themi, për qenë aktiv gjatë gjithë periudës, pse jo edhe në 2 natës apo 3 natës, sepse mund të ketë një përmbytje, mund të ketë një problem, mund të ketë një zjarr vënje atje atje. Pra tep mundsin për të qenë aktiv gjatë gjithë kohës, aq më tepër tep edhe mundsin për të dhënë zgjidhje gjërave, kështu që nëse do t'i kisha patur për zgjedhjen, me patjetër që do të zgjidhnia gjithmonë bashkinë, për të qenë të bashkia. Faleminderit zoti Mzio që ishit me ne në hapësirën e ditarit. Faleminderit, ishte kënaqësi.